Dashur miq, ja ku erdhi koha që të jemi sërish së bashku përmes emisionit Dritarja e Agjëruesit, do të jemi edhe sot, sepse edhe sot jemi agjërueshëm dhe sigurisht që ju keni pyetjet tuaja që dëshironi të merrni përgjigje për to përmes të ftuarit ton të radhës në këtë edicion të fundit sa i përket këtij muaji të bekuar. Dhe me ne sot është Hoxha Laudin Abazi me cilin do të flasim për devotshmërinë, ajo që është kulmi, esenca e gjithë muajit Ramazanit. Si dhe më pas do t'ju mirpresim juve që t'na telefononi. Mirë se vjen Hoxh. Mirë se vjen. Kënaqësi që jeni sërish me ne në këtë studio. Si keni kaluar gjatë gjithë muajit të Ramazanit? Me falënderimin Allahut shumë mirë, mjaft mirë ka shku, megjithëse shumë shpejt, pak. Nuk e di si vjet. Shkoj shpejt i gëzum, ja, si pan. Si vjet e ka më ka dukur si më shpejt ka ecë. Allahu akbar. Po pra, dhe Ramazani sjell hoqë një standard të ri të angazhimeve tek besimtari, apo jo? Gjithsesi, përbendet shpesh hoqëllarë dhe përbendet që është një shkollë. Vërtet është një shkollë, për arsye se njëri futët një loj sistemi të jetës që ndryshon çdo send, edhe koha e gjumit, edhe koha e ushqimit, edhe koha e fjetjes e kështu më radhë, të gjitha gjërat e ndryshojnë. Kështu që vërtet për besimtarin është një mundësi që në këtë ndryshim të sistemit të jetës të fusë në praktikën e ti shumë edhe shumë gjëra tjera që do t'ja ndryshojnë jetën e ti, kuptohet për pozitiv. Dhe është edhe një standard i ri i devotshmërisë pastaj, ngritet niveli i adhurimeve. Ashtu. Pra është edhe kalitje, edhe siç ka thonë edhe Allahu i Madhërisht, që la'allakum tattaqun, kështu që ju ta arrini devotshmërinë. Në përmjet agjerimit. Shumë mirë, Allah i Madhërisht e potencon këtë gjë, pra arsye se me të vërtet besimtari në përmjet manifestimit të agjerimit arrin këtë mundësin që përderi sa e largon vetën e ti nga ato gjërat esenciale, ushqimi, etja, e privon, e ndalon vetën e ti, edhe pse trupi ti ja kërkon gjatë ditës, a i thot jo, unë nuk do të ha, deri ta dëgjoj e zanin e namazit akshamit, kjo reflekton me e vedisu vetën besimtari që situatën ndorë unë e kam, dhe jo e pshet e mija, apo joshjet e mija. Dhe kjo është ajo poenta dhe esenca e agjerimit që ka lidh besimtarin që aj tjetë komandusi i vetvetes e ti dhe jo ato joshjet edhe epshet të përgjësi. Dhe hoqë, sigurisht që besimtari shpreson që ka arritur në një nivel më të lartë të devotshmërisë për mes agjerimit dhe plot veprat e tjera që ka pasur në dispozicion t'i veproj. A ka mundësi që me këtë ritëm të vazhdoj tutje? Apo kjo do tjetë e mjaftueshme që ta mbaj vetën deri në Ramazanin tjetër? Tash, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vrem, ashtu si që kam përshkru qasjen e ti ndaj Ramazanit, vërtet e ka shtu nivelin e vepravë. Edhe agjërimi, edhe falja, edhe leximi, edhe gjumi, e kështu me radhë, ka shtu nivelin, pra edhe ka paksu gjumin. Dhe kjo ka qenë, fokusi i ti ka qenë në Ramazanin, në përgjësi, e posa që është 10 ditët apo 10 netët e fundit. Por mas i ka kalu Ramazani, ai rëndom është këthy në normalitet të, por normalitet në kuptimin se jo ashtu si që kuptojnë ndoshta disa prej besimtarve të cilët ndoshta gjatë Ramazanit manifestojnë një angazhim të theksuar, mirë po pasi që të kalon në Ramazani, atëre shohin që automatikisht edhe çdo gjë që ka të bëjë me praktikën islame largohen. Dhe kjo është një vërejtje dhe një gjë që nuk duhet të bëjë besimtari në asë një formë, për faktin se ashtu si që ai Zoti i Ramazanit vazhdon të jetë edhe në muaj tjerë. Pra ashtu si që e kemi adhuru gjatë Ramazanit, ne duhet vazhdojmë të adhurojmë edhe të madhurojmë edhe jashtë Ramazanit
kuptohet me një intensitet më të vogël, por gjithsesi mos milan edhe me i shpërfill urdhrat dhe farzat e Zotit në përgjithësi. Pa. Dhe nga kjo moment do të mirpresim dashurmi që të na telefononi, që t'jeni pjesë e këtij emisioni dhe mund t'i bëni hoqës pyetje. Ndërkohë tashmë kemi lajmin e fundit që nesër është dita e pare Fitr Bajramit edhe përmes Arabisë Saudite, pra ekspertët cilët kanë shikuar hënën dhe tashmë është parë hëna e Shevalit. Dhe më thonë, kjo është lajmi fundit që doli disa minuta më parë, pra në mbar botën nesër është Fitr Bajrami. Dhe kjo është një lajmi mirë, apo jo? Gjithsesi, është një lajmi mirë, pra arsye se tregon ajo kompaktësia e besimtarve në anëkën botës dhe është një gjë e mirë. Pra arsye se neve e dim dallimin, është fakti tek pamja e hanës, disa bazohen në pamjen e hanës, disa ndoshta bëjnë llogari astronomike, llogarit kohës dhe parashikojnë, po elhamdullah që është përputh në anëkën botës. Dhe kjo është një lajm jashtëzakonisht i mirë. Po pra. Mirë, tani do të vazhdojmë me njëherë të mirëpresim juve të dashur miq, nëse kemi telefonatën e parë, inkuadrojmë me njëherë. Alo? Alo? Presim të në inkuadrohet telefonata e radhës, ndërkohë ju njoftojmë dashur miq, nesër prej orës 8:30 të mëngjesit do të jemi me një program të pasur, festiv, kushtuar festës së Fitr Bajramit, ku do të kemi biseda të ndryshme anëkënd botës për të kuptuar se si do të jetë festa e Bajramit dhe atmosfera. Gjithandej, dhe kemi tani telefonatën e parë. Alo. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Do është ta me aboni pyetje hoxhës? Po. Unë vetëm javën e parë të Ramazanit e kom agjeru. Po. Pastaj kom shku në Turki për in vetra. Mhm. Edhe s'ku mund të me agjeruhet. Tash jam pritje që të zëmijat. Mhm. Inshallah me emër të Allahut. Po. E ma çka duhet me bënë që për me kompenzu Ramazanin? Se namazin, kom fillu me fola, ama tavolin, nuk po më i kështë në tukë. Po. Se, unë jam taktiku se namazet. Pra e fal ullur, apo? Dhe një nuk e kom tërprej. Namazin e fal ullur. Po, e folit ashtë ullur, tavolin, po me ndaj. Ma herët e kom folur 5 kohët e namazet, e kom bo namazin e natës, po prej se kom shku në Turki, me ban in vetrë në gjithë burë, nuk kam mundër ma me najtën ullur. E për folje namazin në tavolin. E qartë. A më për kompenzën të Ramazanit, shkom profesor në uqa. Në regull, falinderit shumë për telefonatën. Selam aleikum. Aleikum selam, inkuadrojmë një tjetër telefonues, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Për juve bujar, për hëgjen Alaudenin, për stafin tuja, për gjithë shikusta dhe gjusta. Falinderit shumë. Albert, si je? Elhamdulillah. A shkoj shpejt i këzumi? Po, Allah, ka shku shpejt. Edhe kështë e ka Ramazan i besa. Po, pra, ditë të numruara. Sigurisht që po. A ke për sot pyetje për hoxhën, apo vetëm u inkuadrohet na përshëndesësh si zakonisht? Nuk kam pyetje, mirë po, do me kujtu edhe i jetin kuranur rreth agjerimit që thëtë, o ju që besuat, agjerimi është bërë obligim, si që ishte bërë obligim e atyre që ishin para jush, në mënyrë që t'jeni të devetshëm. Inshallah, jemi prej atyre që e fitojnë devetshmërin, mirë po kja nuk do të thëtë kja që kemi devetshëm vetëm në Ramazan, por të vazhdojmë edhe më tutje. Po, pra. Alloj është për deftë edhe juve, për mundësitin, edhe ju rej gjithat mirat. Amin, gjithashtu edhe për ju. Shumë faleminderit. Aleikum selam. Ishte pra ky telefonuesi në rregull, Hoxh Albert, i cili gjithmonë na përshëndet dhe përzgjet diçka që të na tregojë në emisionin tonë dhe u lidh pra me temën që siç e thatë edhe ju që duhet bërë përpjekje që devotshmëria të vazhdojë edhe pas Ramazanit. Ishte shikuesi më hershme thotë për shkak të intervenimit, nuk ka vazhduar me agjërimin pas një javë. Është interesuar ti për çështjen e kompenzimit?
Fillimisht, lutem Allahun e Madhreshëm që të ketë sukses ajo intervenim që kam bërë, edhe inshallah Allahu e gëzon këtë çift me një evlad hajrit, edhe i bën të gëzuar me atë dhunti të Zotit Madhreshëm. Pastaj themi që dispozitat janë njëjta, sikur shtatzani in vitro apo në rrethana të zakonshme, nëse kalon agjerimin për shkak të embrionit edhe rrethanës që ka bë, atëherë ato ditë të cilat nuk i ka agjeruar, i agjeron atëherë kur të ketë mundësi. Kur ta kalon shtatzanin, inshallah, ndoshta edhe kur të lind, pastaj e kalon edhe gjithëdhëndjen që mundet me marr një kohë, një periudhë kohore, sidoqoftë I mban mend ato ditë edhe i shënon dikon edhe kur të ketë mundësi i agjeron dhe nuk ka nevojë ndonjë kompenzim tjetër. Pra kompenzimi duhet bëhet përmes agjerimit. Esakta është po. Ka trajtime, po esakta bëhet me agjerim. Namazin thotë fali ulur. Sa i përket namazit, falet ashtu si këtë mundësi. Pejgamberi sa sallallahu alajhi wasallam ka thënë falë në këmbë, nëse nuk ke mundësi atëherë ulu, nëse nuk ke mundësi atëherë i shtrir. Vetëm ta bëjmë me dije që përmendi tavolinën nëse e ka për qëllim me vendosë me bo sejgjden në tavolinë, atëherë kjo nuk është në regull, për arsye se sejgjde ose duhet bëhet në vendin në tokë, ose jo të ngritë sejgjdja më lartë edhe të bëhet në jastak apo tavolinë apo diçka tjetër, por vetëm kruset më shumë. Me një fjalë, nëse e bën rukun, kruset pak, kur të bën sejdën, kruset pak më shumë dhe kjo është e mjaftueshme. Pra nuk ka nevojë të vendoset koka dikund. Qartë. Shumë e qartë. Vazhdojmë tutje me një tjetër telefonat. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Allahu ju bëft kabul agjerimin. Amin edhe juve. Allahu ju shpërblet për këtë program. Se me të vërtet shumë gjonat bukra që nuk i kemi dit, i kemi mësu nga jo. Alhamdulillah. Pytja ime për Hoxhën, thuhet se Jasini nuk lezohet për vdekun. Po marë pasysh Jasini, apo ajeti kursi, kërë vëlla, qëka do që të lezohet për vdekun? A bot ka bu me vetëm për një, apo me një Jasin, apo me që ato lukja, për non, për bo, për bur, për këndër qoftë? A duhet veç e veç? E qartë, falimderit. Allah ju shpërblet, falimderit edhe ju. Kalosit mirë. Gjithashtu, vazhdojmë me një tjetër telefonat, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. A muj me lezu Kur'an natën e Bajramit? Me lezu Kur'an natën e Bajramit? Pa. Që me njerë, po të përgjigjet Hoxha, në telefon të kanë, Hoxha? Korani lexohet edhe natën e Bajramit çdo herë. Sa herë që të kesh mundësi vetëm lexo. Allahu të bëft hafiz Kur'anit edhe vazhdimisht shoqërues i Kur'anit. Amin, amin. Faleminderit. Dhe ja të bëm përparësi më një herë morë përgjigjen. Faleminderit. Atëherë çështja e Jasinit apo cilën do sure tjetër fillimisht e kemi diskutuar këtë në shumë raste, që ka debat tek dietarët në lidhje me leximin e Kur'anit për të vdekur, a lejohet apo nuk lejohet. Është një debat i gjerë dhe trajtimet janë të ndryshme, nuk po duam me marr kohë në këtë rast, vetëm ajo që ka po duam të thonë është se ata djetarë të cilët kanë thonë se lejohet leximi i Kur'anit apo edhe Jasinit për të vdekur, që synimi i leximit nuk është vet ai leximi, po sevapi, shpërblimi që e fiton lexuesi nga ai lexim, ata thonë se e bën njët mja dhuru të vdekurit. Andaj kjo sasia e sevapit nuk është njëjtë sikur me lezu një pjesë të Kur'anit, sikur me lezu tër Kur'anin apo disa sure. Andaj mund është ata të cilët kanë thonë, ata dietarë të cilët kanë thonë se lejo të lezohet për të vdekur, kanë thonë që pavarësisht a lezove një Jasin për të gjithë apo disa për secil nga një, synimi nuk është tek leximi, po ajo shpërblimin që e fiton lexuesi gjatë leximit të Kur'anit, atë më bën jetë mjau dhuru të vdekurë. Andaj sido që të veprohet, nuk ka gjë të keqe. Qartë. Ok.
Kjo nëse themi se lejohet leximi i Kur'anit për të vdekur. Shikuesi e përmend edhe lutjet edhe veprimet tjera, pra bën të përfshihen të gjithë në një lutje. Po, edhe lutjet mund të përfshihen kur besimtari lutet për veten e tij, për familjen, për babën, për nanën, sot do për gjithë muslimanët, kështu ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë tutje me një tjetër telefonat, alo? Alo? Po? Salam aleikum. Aleikum salam. Kam dhe tytje për hoja. Po? Për shembull, a bën mjalon fëmijëve emnin të vdekurve, edhe për shembull bo... Me trashëgu. Emnin a... Po, me trashëgu. Edhe për me të mëdhoja, për shembull, a bën me qitë halve, për në të vdoja. Po? Apo më dëgjoni? Po, shumë mirë. Alo, a bën me qitë halve për në të mëdhoja? Bile sot edhe baklav, edhe baklav do të me qitë sot? Apo? Po, veç e di edhe më dikush thot nuk bën me qitë në halve edhe për në të mëdhoja, për të shërti. Edhe për shembull, nëse tjep dikush vitra, apo tjep të dako, a bënë, mi thonë Allah, shpërblip me të mirat e tina, me uru sa ma mirë, edhe për shembull. Edhe në pytje tjetër, për shembull, sa koni e gjëna, për shembull, këtë muje, edhe gjatë Ramazanit, s'ka mujtë mi falë shumë vakte, namazin, jo përshka kun me zona që shtë, a ko shumë gjëna, si kësh mujë rametit, edhe di që është gjëna dhe jashtë Ramazanit, për në Ramazan se di. E ke fjallën, s'ke mujtë me u falë farzët, apo... Jo, se... Jo, asë farzët, asë të që kërë që se edhin, për shambull, nuse, tash, jo, do të mi krypun të anina, edhin shumë... E kuptuam, pyti. Habitesh, në zënë edhe kuha, për shambull, ka ikë drejka, tash, ikë ndia. Për shambull, ashtë se përna vjen një mësaferi, edhin që së konas një herë, jo, tash, nga të rune që shtë pun. Në regullë e kuptuam, pyti, në falin derit. Selam aleikum, urime Bajrami, Allah rafë në adilimi. Urime dhe juve, marim një tjetër telefonat. Alo? Alo? Po? Mirdita? Mirdita? A bo një pyke odës? Po? Disho që aje me ka një qikë, ajo qika ka ikë pjatë i burit, ka lënë 4.000, ka shkum të një burë tjetër, ta që dhajë burit tjetër dhe ka në shuë, e ta shkjo për lisë mien, po për burit parë nuk t'ja lejon të mien, a i në ndalor të mien, papa Francis, shka bon nona ose baba, a i ndalor të mien, a bon që t'pytin ma të rëgoqa. Qartë, mire kuptuam, falenderit për telefonatën. Disa pyetje po janë tema të gjera, por do të përgjigjemi shkurtimisht. Normalisht, kalojmë tek çështja e emrit, a bën të trashëgohet? Nuk ka gjë të keqe nëse vendoset emri i gjyshit ose emri i agjës e kështu me radhë, lejohet, nuk ka gjë të keqe, madje edhe është një shenjë respekti, posaçërisht nëse ka qenë një person që ka pas influencë apo kontribut edhe të ne thuat i ripërtrihet emri, nuk ka gjithë keqë edhe kjo është praktike të muslimant në përgjësi, edhe të ne dhe ndoshta dhe që dishme pse pyt për arsuis edhe të ne është shumë e përhapër, po dhe në botën arabe është shumë e theksuar që të përtrihen emrat e para arsve. Halve për natë madhe? Halveja si ushqim nuk ka lidhje me fe, me islam, ose me... Nuk është ritual. Nuk është ritual, nuk është adhurim. Tash, nëse e shikojmë historikisht, është shumë e mundur që kjo praktikë është fut në zakonet e muslimanve si rezultat i veqimit të asaj nate me diçkat ëmbël, me diçkat mirë, me pas familja qëfar me ngranë. Atëherë nuk ka pas torte, baklava, eksi, lojlojshmëri, po kanë marë pak mjëlle, kanë përzi me shqeqerë, kanë pjekë, dhe ateja u kanë ofru familjes, dhe kjo ka qenë mëlsira e vetme, e mundshme të përgaditet në ato rrethana në të kalumen. Andaj edhe e kanë praktiku këtë,
Pra nuk ka lidhje në asnjë formë si ritual apo diçka që bëhet. Sikur ne tash që e qesim baklava në bajram, pra baklava nuk ka të bëj me bajramin direkt, por është një lloj forme gostisje së musafirëve të cilët vinë urim ose edhe të familjes në përgjithësi, e njëjta është edhe me halvën. Pra nuk është diçka e shajt, diçka e vleshme, e për atë edhe ndoshta disa gjallar kur flasin në lidhje me këtë e potencojnë nga ky aspekt për shkak se shumë njerëz besimtar e paramendojnë se është diçka se vap ose diçka që ka të bëj me natën ose me një ritual të caktuar, prandaj edhe thonë që nuk bën meqit për shkak se në islam nuk duhet të pretendohet se një gjë duhet vepru edhe është mirë me vepru edhe ndërlidhet me një ritual, përderisa nuk kemi argument ose këtë nuk e ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë gjë. Prandaj edhe ky është shkaku i refuzimit dhe themi që nëse shtrohet apo përgatitet, duhet të kjetë parasysh se kjo nuk ka të bëj si ritual me ndonjë rast. Si një ëmbëlsirë. Si një ëmbëlsirë, sikur se servohet në bajram apo ndonjë munasebet caktuar, edhe halva e ka atë pretekst. Tek ne, pastaj në disa raste, është edhe e njohur, në disa rajone, ndoshta, në ditën kur vdes i vdekuri, ka që përgatitsin, dhe pretendojnë se me atë duhet shërbehen ata njerëzit që kanë prezentu, posaçërisht që kthehen dhe hajnë atë familje, edhe kjo nuk ka kurfar baze edhe nuk duhet vepruar si ritual, për arsye se këto praktika nuk kanë qenë të njohura dhe nuk ndërlidhen me fe në asnjë formë. Pra, thjesht janë zakone që njerëzit si shërbim ose ofrim i një gostisje që e bëjnë, e kanë apriku në të kaluarën. Thotë si me u lutë për ata cilët i japin vitrat? Ato lutje që i përmeni ajo, është mirë me u lutë, për arsye se ata të kanë bën një ndirë, e kam fjallën ata njerës të cilët kanë nevoj edhe janë nevojshëm për vitra, tu a këthejnë atë mirësi me doa, me lutje, për arsye se këtë e kanë në dispozicion. Po, nuk kam mund me u falë për shkak të angazhimeve në shtëpi, e kjo pyetje është më e rëndësishmja edhe shpresoj që të na dëgjoj kjo shikuesja edhe i themi se e nderuar duhet me pas parasysh që me namazin nuk ka kompromis. Posaçërisht me farzet, andaj pavarësisht unë e kuptoj situatën që në kanuse e re në një familje të huaj, dhe është një lloj presioni edhe tensioni në ato rrethana, kush po vjen, kush po hyn, kujt më shërby, përgatitja, pastaj edhe presioni i familjarëve, sjellja e kështu me radh, këto rrethana janë të kuptueshme, ama me namazin nuk guxojmë të bëjmë kompromis, edhe themi valla s'pe fali se e kam kështu. Mundojmë i nejtë gati, jo vetëm në Ramazan, po në çdo moment jetës, çdo ditë jetës, me nejtë gati namazit. Mundet me qenë do një rrethon e caktuar, është ajo mundësia e bashkimit të namazëv, për shembull drekën edhe ikindin ke një ngarkes, atëre e falë në kohë drekës, ose e falë në kohë të ikindis, gjithashtu mundesh me bashku akshamin me jacin, qoftë në kohë në akshamin. Pra, po për rrethonet jarëzakonshme. Po, në rrethonet jarëzakonshme, si kur që mundet mi pas kjo, ajo është kompromisi, me thonë kushtimisht. Por jo lënja namazit. Po, lënja namazit është një qështje shumë e madhe, andaj e këshiloj këtë shikuese, po edhe të gjithë besimtarët që të kenë kujdes për arsye se është një qështje shumë thelbësore për muslimanin. Mirë, kemi telefonatët të tjera, inkuadrojnë pastaj përgjigjemi pyetjes së mbetur. Alo? Alo, noni? Jeni inkuadru në emision? Alo? Por, noni? Selamu alekem. Aleikum, selam. Po ta me avu një pyke hoqës në boft? Po. Po më thojnë për sante, unë jam të agjeru, po më thojnë se duke më që dhe sante në sëfyrë. Edhe i kam 4 ditë humbëne, a moj me i vazhdu, a qyshë, edhe kunata jeme ka pasion me burin, e ka rej burri kunatën tem, edhe që ashtu që po fore të jeme Ramazan, a ka det, a unë gjinat që ashtu që u fornë, edhe i sa të ati, ty nuk dhvynë Ramazani ytë, i që Ramazani tanë.
Edhe me shon burre i përtetë që shtot, po aja fare që ashtu që, tu kojt. Mm-hmm. E, a është gjina a ju? Falinderit. Natën e mirë, kalofshit mirë. Edhe ju. Mirë, marim edhe një tjetër telefonat. Alo? Alo? Po? Po, po të... Selam, më në letim hodë. Aleikum, selam. Po kam një pytje, edhe po i pyse, e kom Ramazanit kom ujtë me një nuë. Po? Se kam qenë nësmu shumë pionazave, edhe tensionit e shqyqirit keti kam, po. E, që 3 vjetë mundet me një nuë. Po? E të ne, shtë kom ujtë me një nuë, e kune që ajo, e kom një vajtë pa martuë. Shumë vjetë kam bohë. Asë mija s'ka kërkon, edhe a mund mija dhonë asaj në këto vitrat. Fidjet. Jo, po. Kompenzimin, po. Kompenzimin, po, që është me pagu. Me që shumë në nu. Falinderit për telefonatën. Edhe një hoqë. Po, edhe po. Një hoqë. Po të regojë që ta. I ku kënu e 4 hatme. Në Amazon. Mm-hmm. Edhe një që këmë bua minin me adojnë që e kanë atë në Koran. Mm-hmm. E sërës që akumë bua hishtë dhe sërë që atë të lukë për nësën e Bajramit. Që i kom kënuaj, i kom kryja të trijat. Edhe a me aftu vetëm atë të duajë që e kanë fund atë të dhe që i ka. A mujë më të këllu Allah, të këllu u dhe të këtu alhamin, a dhe tjera a i kënë shpi që tu a jo. Qërës. E që ato avesh, po avesh me kënuaj a duajë që shërë krejt a e në fund. Po tashtë përgjigjet hoxha, inshallah. A i Faleminderit. Faleminderit, hoqë. Do t'jë dhe është mira. Amin, edhe juve. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Mirë, dashur miq, ne tani do të shkëputemi vetëm për pak qaste, më pas do të rikthehemi për të vazhduar tutje me pjesën e dytë të misionit me hoxhën Alaudin, ku do të mirëpresim edhe më tej telefonata tuaja. Qëndroni me ne. Po pra, dashurmiq, nesër do të jemi sërish së bashku në edicionin special të festës së Fitr Bajramit prej orës 8:30 të mëngjesit, ku do të kemi shumë çka për t'ju ofruar juve për nder të kësaj feste dhe do të vazhdojmë tutje emisionin dritari agjëruesi të përgjigjemi pyetjeve dhe të ngadrojmë pas pak sërish telefonatat. Kemi Hoxhën Alaudin dhe Hoxhë ishte pyetja e më hershme shikuesës e cila thotë se vajzës nuk ja lejon burri apo ish burri që t'i takoj fëmijët. Pavarësisht qëfar mundet me qenë konflikti apo mos pajtimi mes një bashkëshorti një qifti që jënda, as burri, as gruja nuk guxojmë t'ia cenojmë të drejtën që me i pa fëmijët edhe me u shoqëru me ta. Pavarësisht çka mundet me qenë, mundet me qenë ndonjë faj ndoshta shumë i madh, megjithatë ai apo ajo ka të drejtë me i pa ata fëmijët, kështu që veprimi i burrit në këtë rrethon, edhe pse mund të justifikoj se ka bën diçka jo të rregullt ajo gruaja që është ndarë dhe është ndalë dhe nuk ju ka kthyr dhe pastaj tash kërkon ti shef fëmijët, megjithatë ajo është e drejtë e saj, kështu që ky cenim e vën burrin që të bëj mëkat. Allahu alem. Thot i kanë thënë që edhe sot duhet ngritur në syfyr. Nuk po kuptoj pse mund ngrit në syfyr kur ti të nesërme nuk do të agjërosh. Kështu që nuk ka nevojë me ngrit në syfyr, sepse nesër është Bajram. Nesër Bajram nuk ka nevojë agjërim. Po. Edhe është ndaluar po agjërimi, kështu që nëse don me i kompenzu ato ditë të cilat nuk i ke agjëru, atëherë mas Bajramit mundesh me i agjëru. Dhe faktikisht mas ditën e dytë e tutje mundesh me vazhdu, po ditën e parë është ndaluar agjërimi. Mundet më ngrit vetëm me falë namazën e sabahut, për ndryshe jo. Po thëtë, kunata ka problemi me burin,
edhe falet ashtu në atë gjendje të emërzitur duke qajtur, është në rregull namazi në këtë rast. Kësaj lusim Allahun e Madhërisht me ia lehtësu edhe me pas mirë kuptim me të kalu këtë rrethon. Kurse sa i përket faljes namazit duke qajt, nuk është ndaluar dhe nuk e prish namazin, pavarësisht a qan, ndoshta arsyeja është e rëndësishme të potencohet këtu se synimi i namazit çka është, lutja edhe ti po i drejtohesh kujt Allahut Madhërisht, krijuesit tën, i cili ka në dorë çdo sen. Madje njëri kur ka ndonjë vështërsi, kur ka ndonjë situatë të vështirë, atëherë i drejtohet Allahut Madhërisht edhe i lut atë edhe duke qajt. Dhe nuk në asnjë formë kjo nuk mundesh me thonë ti jetu qajt tash mos u fal ose le namazin, po falësh ashtu në atë gjendje edhe faktikisht edhe e lutë Allahun e Madhërisht me ta lehtësu edhe me te i kalu atë problem. Një loke e mëshuar, thot për shka që shëndetësore nuk ka mundur të agjeroj, a bënd tja e fidjet pra shpagimin vajzës e cila është e pamartuar, pra është në shtëpinë e saj? Nëse vajza është në shtëpi e pamartuar, atëherë nuk lejo të jepet asaj, po të ishte vajza e martuar të burri dhe kafu karalak nuk po mujnë mja dal, atëherë lejohet me i dhanë. Për ndryshe nëse është në mrena në familje, nuk lejohet, për shkak se e kemi obligim familjart, baba, nana, vllau, e kanë obligim me mbajt motrën e tyre. Thët kam bërë 4 hatme, çështja e duas në fund. Allahu e shpërbleft për loka me i ba 4 hatme në Ramazan, nuk është punë e vogël, kështu që Allahu e shpërbleft për mund edhe për këtë përpjekje. Kurse sa i përket duas e hatmes, është e vërtet se disa e bëjnë një lloj parahyrje ose një lloj para se të këndohet duaja, e këndojnë elhamin, e këndojnë eliflamimin, kulhu Allahat, edhe pastaj e bëjnë duan. Nuk është kjo e kërkuar, nuk praktikohet kështu, pasi që të përfundojnë në hatmen, ingrit durt, mundesh edhe ma vonë me len, ingrit durt edhe bëndë një dua, edhe ajo pjesa që gjindet në fund të Koranit me lexu prej saj është e mjaftushme, pra nuk ka nevoj me i lexu ato sure që zakonisht lexohen në disa munasebet edhe rrethana kur të bëhet duaja e hatmes. Qartë. Vazhdojmë tani me telefonues të tjerë. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Kam disa pyetje, po jo, nuk jo marko shumë të kurta. Kam lexu gjithka edhe kam dëgju, mërëni abdes në formën më të mirë. Të masë forma më i mirë. Dhe pyetja e dytë është, kur jemi ullur namaz në të jatë, a duhet pa tjetër të gjishtin të regus të ngrisi? A e ka bo edhe Muhammed i A.S. këtë janë? E qartë. Pyetje tjetër? Edhe një. Qa e prish abdesin tjetër, përveç ato që e di gjumit e vetë, nëse lirojmë gazërët? Ditën e ngjirë. Faleminderit. Telefonata e radhës, urnoni. Alo? Një t'i nkuadruar në emision, po i presim. Urnoni, po. Selam aleikum. Aleikum selam. Ndërsa mja vëvë të shpetitje. Po. Jasina që përna i dim i kënu, për natë mëve në të aeroni që jo. A si të dhe person mja vëvë, Jasinin a... Sa vajtë shkojnë mja kënu një asin? Falim dhe. Në djeta me ditën mja bon piti hodgjës, edhe hotme që pi kënujna, ato që përna japin pare, ka u gjënana që i mund një që të pare. Që pi kënujna hotman, ato përna japin pare. E që të i nga u gjëna që pi mund një që të pare. Falim dhe. Ditën. Kalosh e mirë. Mirë, thët, cila është forma më e mirë e abdesit? Po, edhe kjo pyetje shumë interesante dhe rëndësishme me ditë, ka transmitime kur pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem thotë merr abdes në formën më të mirë. Forma më e mirë e abdesit është
fillimisht po kuptojmë që nuk qenë ka abdesi vetëm një formë. Për shkak se e dim që gjatë marrës e abdesit e kemi mësu që pjesët e gjymtyrë që pastrohen nga 3 herë. Por nëse një dikush i pastron nga një herë, ai abdes ka dhe nuk e ka abdesin, abdesi i tij është i rregullt. Edhe nëse i bën 2 herë është i rregullt. Dhe forma më e mirë është ashtu qysh nga 3 herë çdo pjesë ngadalë. E praktikojmë, po jo në formë se fatkeqësisht neve na është bërë edhe pak si rutinë, ndoshta i lajm, po nuk e kemi atë vetdijen shpejt e shpejt edhe pastrimi i gojës, po qëllimi është që nga 3 herë mirë me i la, kjo është abdesi më i mirë. Dhe në anën tjetër, çka e prish abdesin? Abdesin e prish nevojat fiziologjike, gazrat, pastaj gjumi i thell, kotja e thjesht që e bën njëri me vedije, e sakta është që nuk e prish abdesin, kurse gjumi i thell është ai që e prish abdesin. Këto janë ato gjërat të zgjata. Nuk ka diçka tjetër që e prish. Gishti tregues në namaz? Po. Kjo është fjala në namaz, në etehiat kur jemi, dihet që shuplakat e duarve vendosen në kofsh, dhe prej synetit është që dorën e djathtë ta mbledhim në këtë formë dhe ta mbajmë gishtin tregues ka kibleja. Dhe kjo është synet, nuk është obligative, nuk është diçka që nëse se ke bë, namazi është prish. Nëse e manë kështu, nuk prish fund, po prej synetit është me mbajt në këtë formë të drejtuar ka kibleja. Dhe kjo praktikë ka ardhur në hadithet shumë të nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe është, edhe me gjithse në medhebin hanefi, kur përmendet ky synet, ata e theksojnë që bëhet ngritja e gishtit vetëm kur themi ashhadu an la ilaha illallah. Jo në rrethë, jo gjatë gjithë. Po e sakta është nëse bëhet gjatë gjithë kohës është më e drejtë për arsye se ka vërtetime nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po gjithashtu edhe nëse i lexojmë edhe transmetimet të cilat përcjellin nga Ebu Hanifja, vërtetohet se edhe ai e ka praktikuar këtë në formë të prerë. Qartë. Allahu ala. Sërish pyetje për jasinat. Se cilin disa persona në një jasin apo si? Fillimisht po i përgjigjem dy pyetjeve së bashku, dhe themi se po pyet në lidhje me leximin e Kuranit me para, neve e shpjegum atje se ma heret kur folëm që ka debat në lidhje me leximin e Kuranit për vdekur a lejot apo jo, por në lidhje me leximin me para, kjo është diçka që shumë dietar kanë tërheqë vretjen edhe janë rigoroz për arsye se po vjen tek ajo pikpyetja e shitjes së Kuranit. Kështu që i kisha thënë kësaj nën lokës, nëse ke mundësi mos me apliku, nuk ke nevojë, atëherë më mirë është mos me bë. Nëse mundesh mja lexu dikujt don ti, atëherë bëje, por jo në shpagim parave, për arsye se kur futet në adhurime pagesa, posaçërisht në leximin e Kuranit, atëherë humb edhe sinqeriteti, edhe njeti, edhe përkushtimi e kështu me radhë. Kjo është e para. E dyta, në lidhje me jasinin, tash kjo, nëse ti do në mi ledzu një të vdekurin një jasin, atëherë ja ledzon një. Nëse na thamë pak më heret, është në pytje shpërblimi. Pra nuk është njëjtë sikur me në shpërblimi, sikur me ledzu një jasin, edhe sikur me ledzu 5 jasina. Pra nuk është njëjtë. Pra arsye se edhim se për çdo harf, për çdo shkronjë kemi shpërblim. Dhe ajo shumë fishohet. Kështu që nëse autorizohemi për me lexu dikujt një jasin edhe e marrim përsipër, atëherë duhet ta lexojmë tërësisht e jo ta fusim në atë të gjithë ata njerëz që na kanë porosit, përveç nëse kërkesa është në këtë formë. Vazhdojmë tutje me telefonues të tjerë. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Jam në Lidhja, Po, drejt për drejt në emision, jeni urnoni me pyetjen. Desha me po një pyetje, vitin e kalume kom falë bajramin këtu me televizor në shpe. A ban, a nuk ban? Dhe televizorin se këshiri veç me zatë, të falë të hoqa edhe une.
E qartë, është pyetja, faleminderit. Kafe, hajt, për të mirë. Marim një tjetër telefonat, halo? Halo? Po? Salam aleikum. Aleikum, salam. Cilë është pyetja juaj? A bënë me si avdesin me të shqerë, se të fushë po fetë nuk bënë me si të edhin kafe vojë. A bënë edhe njerë të lutem pyetjen se po dhe gjërë shumë dobet? Me si forum avdes, a bënë shumë e dobët kjo telefonat, po mjë shumë keq. Apo Hoxha e ka kuptuar pyetjen? E ka kuptuar Hoxha pyetjen? Na vjen mirë. Pyetja tjetër seriale, apo? E pyetjen tjetër se kuptova. Pyetja tjetër apo me kështu seriale? Mirë, nëse regjia ka kuptuar edhe më saktë do të na ndihmojë ndërkohë. Marim një tjetër telefonat, apo i përgjigjemi për faljen e namazit të Bajramit, të kam bërë për mes televizionit. Me qenë ashtu, ne gjithë ishëm lidhë me qabën, edhe ishëm falë Bajramin e namazit në Taravitet, gjitha ishëm falë me imamin e qabës, me fitu shpërblimin e 100.000-ve. Kusht për me qenë namazit që të konsiderot një namaz që po falet me gjemat, është kusht me qenë prezent në gjami, edhe në atë vendin ku lidhen gjemati së bashku edhe falin namazin. Ka mundësi edhe me qenë jashtë gjamis për shkakt kalabalëkut, apo po faktikisht dihet që ajo është vendi ku falet namazi edhe për cilët me mikrofon falja. Kurse për cilja e saj falja në përmjet telefonit apo televizorit e internetit këto, mund është vetëm me i shiku, ama ti me u lidhë dhe me falë dhe me koncentru se e ke kry namazin, jo. Këtë nuk e ka thonë askush. Mirë, pyetjen e parë e kuptua ti u hoqë, të ty të nënë. Pyetja e parë ka të bëj me pas abdesit, pasi që të marim abdes, a lejohet me u fshi me peshkir apo jo. Pra arsye se këtë diskutim bëhet të fukahat në përgjësi, në asë një transmitim nga, në edhim kemi 10 transmitime që përshkrujnë marjen, si ka marrë abdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, asë njëra nuk përshkrujnë që masi që ka marrë abdes, ka marrë në një leck, apo në një peshkir, apo diçka që e ka fshi abdesin. Dhe ka shumë prej fukahave, thonë që prej synetit është mos me fshi atë abdes me lanë ashtu, përshkak që edhe ato pikat e ujit, abdesit të zrat pikojnë që shka sharu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me pikjen e atyre pikav bin edhe gjinohet. Më duke që e kemi ende në pritje të njëjtën telefonuese, do të shtoj diçka, urnoni? Po. Po? Për shembull, edhe kur t'jepi sadako për babën të amë, babën të amë të ndjerë, për shembull, a duhet me bona me thonë edhe në emrën e të tina, a jo e. A du të me bëkshë të përshamë mjetë sa do ko për zdojtë e i di e bëbës. Po, e qartë, e qartë, e kuptua. Mendova se kemi shu diçka lidhur me këtë pyetje që po e trajtojmë. Po jo, për këta, për këta. Mirë, e qartë. Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe kjo është piknisja disave që kanë thonë më mirë është mos të fshihemi përshka kësaj, se s'ka ndë një transmitim që e ka praktiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po nënën tjetër edhe përshka këtë fitimit të kësaj savapi. Mirë po, në anën tjetër, po sa që është në rrethana tona, kur jemi në kohë të ftohtit edhe në rrethana që tek ne është diçka e pa imaginushme që njeriu mas abdesit që të mos fshihet, po sa që është në kohën e dimrit, atërë themi që nuk ka gjë, përshkak se është praktik që e kam praktiku njerëzit, po në të kalume ndoshta edhe mos përshkrimi apo mos përcjelja nuk nënkupton që automatikisht nuk e ka praktiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por rrethanat e asaj kohe kanë qenë se ka qenë ajo gjë normale, në rrethanat tona posaçi në kohën e dimrit është diçka që ne gjithsesi duhet ta aplikojmë dhe ta praktikojmë. Dhe kështu është konkluza dhe sqarimi i dietarëve në përgjithësi që lejohet ajo, por nëse kemi mundësi, është koha nxehtë edhe e lajm abdesin që të pikoj, është më mirë. Wallahi. Pra ka të bëj cila është më e mirë, jo se ajo tjetra nuk lejohet. Po pra, shikimi i serialeve është gjuna? Shikimi i serialeve, po saqërisht ato të cilat po na servohën neve, po kuptohet që të gjitha nuk ka kur fardobije në to.
Edhe pse ndoshta dikush mund të pretendojë se janë seriale turke e kështu me radhë, po pavarësisht çfarë gjuhe apo çfarë populli, nuk janë që janë duke sjell me ndonjë standard apo ndonjë moral apo ndonjë përfitim të mirë, në të kundërtën të gjitha janë emsojnë shoqërinë tonë në përgjithësi për morale të ulta, tradhti, mashtrime, dallavere e kështu me radhë. Andaj unë i kisha sugjeruar të gjithë shikuesve që mos të mirren me shikimin e këtyre serialeve për arsye se nuk ka dobi në to. Thot sadakan për babën në emër të Zotit, si të kuptohet kjo çështja e shprehjes? Po, faktikisht nuk është obligative që ajo të bëhet me fjalë, me gjuhë. Po mund është me bën në kuptimin e duas, me thonë o Zot, që të 10 euro pedha për shpirt babës, apo se vapi mishku babës, edhe e thu kështu në kuptimin e duas, lutjes, bënë, edhe kuptohet që ti veprën për bënë për hirë të Zotit dhe shpërblimin asaj veprë për jadhoran, po e lutë Allahun e Madhërisëm me ja dediku babës ose nanës apo kush do të qoftë ai i vdekuri. Qartë. Mirë, marim edhe dy telefonatët e fundit. Halo? Halo. Kur noni? Përshëndetje. Përshëndetje. Dështë të me jadhën hëgjës një pytje. Cila është pytja? Këto ditë që s'ka mëgjë me agjeru në Ramazan, e kam dhe gjithë të mësë të Ramazanit me agjeru, po 3 ditë për një ditë që s'ka mëgjë të Ramazanit për zonë me agjeru. A është të vërtetë? E qartë pytja? Falimderit. Falimderit juve. Marim edhe një telefonat, alo? Alo? Jeni në kuadru në emision, po i presim. Alo, selam aleikum. Aleikum, selam. Disa të për një pyetje. Po. Disa të pyetje për realizimin e Kuranit. A ka se vëpë në televizorët në gjuhën Shqipa, apo vetëm gjuhën original në gjuhën arabe, është shpërblimi? E qartë pyetja, faleminderit. Pra i kanë thënë që për një ditë pa agjëruar në Ramazan, kompenzimin duhet të bëj me 3 ditë të tjera. Nuk e di, se si nëherë dëgjojmë... Pyetja më interesante. Interesante edhe konkluza që shumë panjohra, dhe mund, për hirtë të parë, po dëgjoj kështu. Allah i Madhërisht në Koran, thot e jam e ma'duda, janë ditë të numruara, dhe kush për juve është i smur apo në udhëtim, i numron ato ditë dhe i kompenzon ditë për ditë. Pra nuk jo ma shumë, as ma pak, po ditë për ditë. Pra nuk është kusht edhe dita me qenë radhazi. Nëse për shemull 4 ditë nuk e agjeru radhazi, nuk është kusht që ti kompenzosh radhazi, mund është me kompenzu një ditë tash, një ditë ma vonë, e kështu me radhë, pra edhe mjaftën një ditë për ditë dhe jo ma shumë. Qartë. Dhe kemi se vap me lexu Kuranin edhe Shqipë. Janë dy gjëra këtu që shumë prej besimtarve nuk i kanë parasysh. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka folë për vlerën e leximit të Kuranit, është ajo vlera e leximit vetëm si lexim, edhe është vlera e meditimit edhe kuptimit të atyre thanjeve të Allahut të Madhërisëm. Dhe të dyja janë kërkohen prej besimtarve me apliku, edhe me lexu, po edhe me meditu dhe me u thellu në kuptimin e atyre ajeteve. Dhe të dyja janë në Kur'an kërkohen për besimtarit. E tash, leximi për sevape bëhet në gjuhën arabe, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për çdo shkruajnë i ka 10 sevape, e kështu me radhë. Kurse leximin e Shqip është ajo çështja e meditimit edhe kuptimit të ajeteve të Kur'anit, edhe kjo gjithsesi ka sevape dhe duhet aplikoj besimtari dhe të mësoj dhe ta njoh edhe komunikimin e Allahut Madhërisëm me Kuranin famlart, kështu që edhe leximi në Shqip, meditimi, kuptimi i ajeteve, leximi i komentimeve të ajetit ndërhyn në kuptimin e tadabbur, i thuhet në gjuhën arabe, pra në kuptimin dhe meditimin rreth ajeteve dhe ka sevape të jashtëzakonshme. Po, pra.
Dhe kështu arritëm ne në fund, Hoxh, cili është mesazhi juaj për fund për të gjithë agjëruesit? Unë fillimisht shfrytëzoj rastin me uru të gjithë shikuesve të tuaj për mbyllin e këti muaj të bekuar, t'ja uroj edhe Bajramin, edhe lusë Allah në madhërishu me i pranu veprat që i kemi bërë në përgjësi dhe kanë dhënë sakrificën për shkak se me të vërtet kemi pej besimtarëve që janë shembull në angazhimin dhe aktivitetin të cilën e bëjnë në Ramazan. Mesazhi për mbyllës nga ana ime do të ishte që atë që e thash në fillim ta dim një herë dhe vazhdimisht ta kemi në ndërdijen tonë që ai Zot që ka qenë në Ramazan vazhdon të jetë edhe pas Ramazan edhe muajve të tjerë, prandaj mos të harrojmë, mos bëhemi musliman sezonal ose musliman vetëm të Ramazanit, po të bëhemi musliman në çdo situatë, në çdo ditë dhe në çdo rrethon. Zoti ju nderoft. Faleminderit shumë. Në dashëmit që kjo ishte biseda me Hoxhën Alaudin Abazi në këtë takim të fundit sa i përket të emisionit dritari e agjëruesit në këtë Ramazan. Faleminderit shumë të gjithë juve që keni qenë pjesë aktive e këtij emisioni me pyetjet tuaja. Dhe sigurisht që ne do të takohemi inshallah nesër në programin festiv ku do të jetë një program shumë i pasur me rastin e festës së Fitr Bajramit. Urojmë që Zoti të gjithëve të na ketë pranuar adhurimet tona me në krye agjërimin dhe urojmë që siç e tha Hoxha edhe të dalim të suksesshëm dhe fitimtar në këtë Ramazan. Do të takohemi nesër inshallah, mos harroni prej orës 8:30 drejt për drejt në emisionin festiv. Mirëmbëçi.